këto ditë, ka vetëm një autor, ka dhe ka vetëm një përgjegjës për çdo gjë që ndodh, që është Edvin Kristaq Rama. Ecim tek video e parë. Presidenti i Republikës takon kriminal, takon subjekte, takon etj etj. Spionët që ka vënë nga mbrapa presidentit, ai është budalla komplet, nuk e di që presidenti është poliagjent i vjetër. Këtu ku shikoni u videon që ka nxjerr kolegu juaj Mero Baze, që turp të ketë që mashtron e gënjen edhe në pleqëri, por nuk ka faj, ky këtu ja kush është? Jo falës. Zoti Ramazan Topuzi. Ku jemi këtu ne? Zoti Ramazan, këtu jemi në lokalin e Lesh Mesitit. Në fund të Gjirit Lalzit. Djali i cilit është kryetar i organizatës së Partisë Socialiste edhe sot e kësaj dite. Pse kemi shkuar në atje? Në shtator të vitit kaluar, kemi shkuar sepse pimë një kafe kur bëjmë shëtitje, bëjmë ecje buzë deri siç e dini ju, e din gjithë shqiptarët kush rri atje, e ndalojmë, pimë një kafe një herë diku, një herë diku tjetër. Pse kemi qenë atë ditë atje? Sepse atë djali disa hajduta që kanë qenë diku në Lvizjen Socialiste për integrim, edhe që kishin bërë lëra me hipotekat, i kishin thënë që këtë punë e tokës tënde këtu, jo e ka marr lirë meta, ose ka marr lirë meta, dhe unë vajta atje. Edhe sqarova atë djalin, e kanë hequr djalin, që është kryetar organizatës, se ka qenë edhe ai a ditë kart 5 minuta sa është bërë sqarimi se ka pasur problem në familje apo shëndetësor. Dhe zoti Ramazan ka bërë padi në SPAK, e ke bërë? Në SPAK. Po, e ka bërë padi në SPAK për këtë çështje sepse ndihet i fyer, thonë që e kanë konsideruar kontingjent sepse ky është përkundër asaj, është një njeri i forcave ligjë zbatuese dhe kështu do të jetë edhe në të ardhmen. Është zoti Ramazan. Të japim një kopje të letrës, se s'ka nevojë të japim sqarime më shumë mediave. Jo, s'ka problem, japim pastaj. Pra ky është zoti Ramazan Topuzi, subjekti OFL-s. Ish drejtori. Mos ken me rag ata se me OFL do vendoset drejtësia në Shqipëri, asnjë ligj i reformës drejtësisë nuk do të ndryshohet. Siçi ka bërë ligjet e Edi Rama, ashtu do vendoset të gjitha. Pra kjo është fytyra e Edi Ramës, që mashtron shqiptarët me rrugat çrira, me ordinë rrëqe për të shpifur për presidentin e Republikës. Ndaj nuk ka fytyrë ai të vi në asnjë ballafaqi me presidentin për çdo shpifje që bën për presidentin. Kalojmë tek e dyta, te blerja e votave, shpejto. Ja shikoni si blien votat Shkodër. Ja dhe policët me kamera që bëjnë punën në mënyrë korrekte se kanë marrë informacion. Po. Ja si blien votat Shqipëri, ja kush i blen votat. Bëni video. I kam policët e ndershëm. Shikoj kanë video emrat. Ja ku i keni emrat aty votat, njëri dashkabuk. Ja ku i keni me letrën që si mësohen se si do votojnë. Shikoj numrin. Do mi fajë ato. Do mi fajë ato. Ha? Hajde në timë. O e sti, që e këta ndi kujtë kanë tiranë? Majtën komisariat o vla, të shqipër të konta. Ku ka shku? Që e këtë shku? A u gjajo, i vjetër për zotën me blevote. I vjetër me blevote, e thotë policë. Që ka shkuon të? Ha? A të janë të tina, bro. Jo, unë thotë, janë të këti, thotë, i bleja i tjetër, që është makinë me këte. Në jema, që e këtë të këtë. Po ti do të thua, çka i dash të nars të shtëpia tezës tonë? Po do? Nars, çka i dash të shtëpia tezës? U shan dot. Nars, nars. Nuk ka nevoj, vazhdojmë. Vazhdojmë tek videot e tjera. Zoti Ramazan, ju mund t'uleni dhe atë padinë e pjarë një këtë një gazetarë. E mbyllim këtë, zoti Truka, kalojmë të tjera, se s'kemi ko. Tani vazhdojmë, pse shkon presidentin Durrës, ku që kryon tensionin Durrës, di e di i gjithë popli Durrësit, pse ka tension Durrës. Sepse Durrësi i urem bandat. Qytetaria Durrësake nuk i dorën dotë. Dhe në Durrës janë tre banda që bëjnë presion mbi qytetarët e Durrësit për t'i dhunuar. Dy banda të njohura, Vangjush Dako i bandës së Shiakut edhe Durrësit, që ble vota, vazhdon dhe sot e kësaj dite, me ndihmën e policisë. Arçela e Oshes që ble vota, e din të gjithë të gjithë në Durrës. Oshes që e ka vendi dhe i në Burg, bashkë me atë të parin. Dhe i treti që duhet të kishë në Burg, po Spaku s'ka patur shumë kohë për të marrë me këtë çështje, edhe pse ka pasur gjitha Pandit është Lefter Koka. Me djalin e ti, edhe me bandën e ti, që terrorizojnë vajzat, gratë, edhe gjithë njerëzit e ndershëm të Durrësit. Që të mos votojnë për LSI-n që e bëri ministra të, edhe që këta dëndën e 8 vjetë pa punë, kur ishte aji ministrë, edhe mbajtën bisup edhe gjithë baltën e korupcionit Lefter Kokës. Edhe trugatësirive djali ti, që dele me pistolet, paleje, edhe vetë shpim shpi.
bashkë me policë e bashkë me persona në kërkim e bashkë me tjerë që janë liruar nga burgu për bler vota me porositë e Tiranës. Tani vazhdojmë këtu. Që ta kuptoni më thjeshtu, është në spak kjo, ka kohë, ta dëgjojnë gjithë shqiptarët, ta dëgjojnë ndërkombëtarët. Ta dëgjojnë ndërkombëtarët. Ja ku është ministri i mjedisit, ja ku janë dy kompani që mënyrë të palishme ai. Me mbështetjen e Angjëlla Gaçi, sekretari i përgjithshëm dhe të Edi Ramës. I ka futur në kundërshtim me ligjin dhe ka mashtruar qeverinë çdo gjë. Dhe një nga arsyet që ka ikur Shkëlqim Çani, ministri i financave, është se ka kundërshtuar këto aferat e gjeneratorëve dhe i kanë kundërshtuar dhe shumë të tjerë. Shikoheni aty. Dy kompanit vetëm në këtë rast me Elbasanin, me Fierin. Shikoheni këtu përmes atyre kompanive që i ka krijuar ky me njerëzit e vetë, me njerëzit e djalit vet, njerëz më të afërt dhe me punonjësit e vet. I çon lekët, siç i marr nga kompanit, i çon lekët te Sukralba, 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 Sukralba. Në total Sukralba mbi 2 milion euro vetëm me këto lëvizje tu që janë të vërtetuara, të dokumentuara, i ka prokuroria, i ka spaku këto. Por nuk vepron, se nuk e le Edi Rama, se nuk e le Angjëlla Gaçi, që është përgjesi kryesor për gjitha ligjet me porosi që janë bërë në Republikën e Shqipërisë. Tani, çfarë ndodh? Ndodh i gjë shumë e qartë, ministri i merë vetë në kompaninë që e ka i, sot e ka në emër të vllajt, e ka pas në emrin e vetë, sepse si pas ligjit duhet të, me që është deputet apo që ka qenë ministër e tjetë tjerë, po është kompani e ti, e vllajt, është kundërshtim të hapur me të gjitha ligjet në fuqi, me konfliktin e interesit, shpërdorim dhe tyre, gjithë shka është korupcion i pastër. Vazhdojmë tjetërën. Këtu, të gjitha persona që janë shokët e djalit ti, janë shokët e këti, janë varcit e këti, të gjitha, ja, Gim Seferi këtu, që bëri sikur iku nga Lësia para sa ditësh, një vagabond burr, e Digjit Dursi, ka bërë kompani këtu, dhe bën me qindra milion lekta, me miliarda lek, veprime fiktive, korruptive, edhe vjedhin bashkë me Lefter Kokën. Pse? Që të blenë vota për Edi Ramën. Pse? Që të financojnë banditët të liruarët nga burgjet, për të terrorizuar gra e vajza në Durrës. Ja shikojnë këtu. Ja dhe këtu poshtë, Arber Shtylla, shoku i djalit edhe etj etj, ka bërë kompani baba i këtij për të marrë lekët rahat Lefteri. Ja edhe atje gjithë ata që janë aty, Skerdi Bello, e gjithë i di gjithë Durrës, gjithë janë lidhjet e tij të ngushta. Dhe në fund fare keni një faturë aty ju 5 milionë 800.000 euro vetëm me këto kompanit. Kalojmë tek tjetra. Prap, ja ku është ministri, shtatin Durrës, kjo është para Edi Ramës, dhe Edi Rama ka vlerësim më shumë për këtë se për vetën e vetë. Dhe normali, se po foli ky, Edi Rama përfundon jo tek portokallet në Vlorë, diku tjetër. Ja ku i keni të tre gjeneratorët. Ja dhe Klodian Zoto, që është, si që kemi thënë me kohë, bosi të trejave, ose instrument për të treja. Ja dhe kompani që bënë gjitha veprime fiktive, gjitha të kompani të atje poshtë. Nuk do t'i përmënd pronar, se anë emra shumë të njërë publik, po të gjitha të. Në fund fare, evazioni është 22 milion e ca euro që vidhet shteti shqiptar, që janë lekët e qytetarëve të Tiranës, të Elbasanit, të Fierit, që vidhen nga këta, që duhet shkojnë për spitale, për rimbursimin atyre që vuajnë nga Covidi, që të blihen pajisje për zjarr fikset, që të mos rri 2 ditë trupi i atij heroi që dha jetën për shpëtuar njerëz të atij, që thon këta s'kemi lek. E sa gjëra të tjera mund të bëshim me këto lek? Po këto lek i duhen bandës për të blerë votat. E mënyrë të veçantë për blerë votat e LSI-s, se LSI-a është problemi. Sepse LSI-a rritet. Se sa më shumë gjethet kalbëra i bien, aq më lart shkon. Dhe ky është gjithë shqetësimi dhe makthi i Edi Ramës. Prandaj, në vend që ti thot drejtësisë vepro, i merë në mbrojtje. Vazhdoj me tjetrin. Ja tani dhe i madhërishmi numri 17, kalëm nga numri 7 në listë në rilindjes në Durrës, të numri 17 Tiranë që kalëm pas ti, kryeministrin Majko, herojnë e reformës drejtësi Gjafa, ministren e mbrojtjes Kodheli, e sa socialist të tjerë. Ky, mas Lefter Kokës, më përgjësi të drejtë për drejtë, për gjitha ferën dhe korupcionin e të mërshëm të qeneratorve. Shikoni sa merë baba i këti nga kompanija që i ka dhënë këj punën. Shikoni sa merë. Merë 10 milion lek në muaj, baba i këti. E ka spaku këtë ati. Ligji për konflikt në interese, shikoni që thotë, ndalon për prindrit, e zyrtarit, për këta, për ata.
Po jo, nuk ka ligj për babin e këtij. Pse? Sepse po foli ky nuk shkon tek portokallet ai shoku në Vlorë. E dim Vlonja do këtë thon portokallet, shkon vend tjetër. Edhe Angela Gaçi, që i bën ligjet me porosi, siç e kërkon ky dhe që kontrollon sot gjithë sistemin e drejtësisë. Prandaj është kjo situatë në Shqipëri. Pse i duhet alçi? Keni panaj alçi dal televizorin në debat, s'del dot alçi në debat. Se duhet japi llogari për gjithë ato akuzat që i kanë bërë mediat, i ka bërë opozita për gjithë ato faktet, dokumentat. Alçi është për të bler vota. E din atje te ISIA 1, e din me ato shtabet dhe në mbrojtjen e policisë për të bler vota. E kuptuat tani reformën drejtësisë të Edi Ramës? Edi Rama thotë që Ilir Meta do të ndryshojë reformën drejtësisë. O Karagjoz, e di gjithë bota që ato 140 vota i bëri Ilir Meta, dhe e di gjithë bota lëra që bëhet ti me ca vagabond, e u detyroi Ilir Meta të u thrasi gjithë aty ti serdhe, e u detyrove të japësh votat siç i dhe. E bërë atë që ke bërë me drejtsin ti, po s'ka problem, ne kemi ligjet e tua për Ministrinë e Brendshme, ne kemi ligjet e tua për OFL-n, ne kemi ligjet e tua për Policinë e Shtetit. Edhe asnjë gjë nuk do të prekim. Ashtu do t'ja bëjmë, do t'ja luftojmë korrupsionin. Do t'ja shkulim të gjitha vëmbët dhe dhëmballat korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ti je i qetë për këtë punë. Dhe po qëse janë vërteta këto, hajde këtu ti para gazetarëve ose hajde në studio edhe iku nga kjo detyrë që sot. Dakor të? Dhe ky është burimi i ankthit dhe i maktit tonë, se ka edhe gjëra të tjera që do t'i nxjerrim në ditët që vijnë. Ti që thua që di unë për Ilir Metën. Qa di ti më rrugaç për Ilir Metën? Më rrugaç bon për Ilir Metën ti. Ti para Ilir Metës si dhe si lepër. Edhe para kriminelve dhe horrave. Që ta vëm pistoletën të gjurët, marrin lejet, marrin licenca. Se njef Ilir Metën aty, nuk njef Tirana aty. Bolli mashtroi socialistët. Nuk kam vota socialiste për ty. Se i ke braktisur me kohë. Nuk i ndalon dot të shkojnë atje ku janë nisur prej kohësh të ikin. Nuk e ndryshon dot rezultatin e zgjedhjeve. Nuk do të nxjerr këtu gjithë mediat që marrin lekët nga incineratorët, nga ato tre kompanitë. Që janë lekët e shqiptarëve. Për çfarë shkojnë ato? Për të blerë emisione. Për çfarë shkojnë ato? Për të blerë sondazhe. Për të blerë sondazhe, për të blerë analist. A e keni parë ata? Gjysmë atyre janë spion të Beogradit prej kohësh të UDB-s. Pyesni Barisha Qirin me shok, kush ka punu shik. A e keni parë ata? Se çfarë thonë për presidentin? Marrin lekë nga incineratorët. A e keni parë raportin e medjave? Kush është partia më e diskriminuar? Shikojeni kush është. Pse? Se i kalon incineratorëve. Se është distancuar me kohë nga banda e incineratorëve. E kuptoa tani pse Teri është sekseri i tij për të marrë gjithë korruptorët e LSI-s dhe ka bërë punë të shkëlqyer Teri për këtë gjë. Se u ka kryer hapësirë gjithë atyre trinjve dhe trejave të shkëlqyer. E pra ky është burimi i tensionit në Shqipëri. Është Edi Rama. I cili ka shkelur kushtetutën, i cili ka shkelur ligjet, i cili ka kapur drejtsinë, i cili do të blejë edhe një herë votat, ta bëjë gjithë Shqipërinë shiak edhe dibër. A nuk ishte ai që tha Damian, duam tërmet edhe në Vlorë? A dëgjua ty? E tha Lajfa, jepe. Pse e tha jetë? Që ku do në t'ja dim ne? Për Evropë, për botë, për çdo gjë. Absolutisht ne bëjmë tërmet edhe çfarë duam. Provoj tërmetin. I bëj thirrje ndërkombëtarve të jenë më parimor dhe të reagojmë kohë. Në qofë se nuk do kishin pranuar, nuk do kishin toleruar shkeljen e një anshme të marrëveshjes 5 qershorit, situata do të kishin qenë shumë e mirë prej kohësh. Në qofë se do kishin reaguar atë ditë, kur vagabondi i bashkisë Tiranës, porositi që të ushtroj dhunë në prezencë presidentit të Republikës, kundër një parti opozitare, vetëm se ajo, dy ditë më parë, që në shkruar i marveshje me partinë demokratike, nuk do kështë ndodhur plagosja në Kavaj. Në qofë se do kështë reaguar mbas plagosjes Kavaj, të dënonit sulmin e banditve, ndaj opozitës, nuk do të kështë ndodhur as vrasja dje në Elbasan. Dhe i bëjë thirë Ardi Veliut,
ta marri seriozisht këtë situatë. Nuk të mbron dot ty Edi Rama, si Edi Rama nuk mbron dot veten. Edi Rama do përpiqet të shpëtoj me rrethan lehtësuese me kartelën. Do na e vënë neve fajin e do thot çfarë kam unë që ishte i çmendur. Vetëm zgjodh, vetëm bët. Kështu që zbatoni ligjin dhe njëherë do të ketë ligj special për çdo njeri që përfshihet në krime zgjedhore. Nuk do të puth më në administratën shtetërore, qendrore apo vendore. Çdo letër do të hapet. Lufta kundër korrupsionit do të jetë e pamëshirshme. Lufta kundër krimit të organizuar do të jetë e frikshme, në kuptimin e pansis edhe do të shkojë aty ku nuk i ka vajtur mendja njeriu, sidomos atyre që do të merren me zgjedhjet. Sot e nesër do të çojë letrat policisë për Durrësin. Do të çojë letrat për Vlorën. Do të çojë letrat për Elbasanin. I porosis ka ndarë të opozit të jenë shumë kujdesëm nga provokatorët që infiltrojnë segmente kriminale brënda policisë shtetit që bashkëpunojnë me provokatorë. Për të spostu vëmëndjen nga ta që blenë vërtet vota dhe që uambil në shefat e policisë qështjet në drejtime të tjera. Unë jam plot besim që Shqipëria dhe thot fjallën e saj si asë njëherë tjetër. Që qytetarët e Shqipërisë janë mundër në gjeshëm sa si herë tjetër për të mbrojtur votën e tyre. Unë e ftoj Edi Ramën të reflektoj sa nuk është vonë. Ora Europiane e Shqipërisë nuk ndalet më nga 25 prilli e në vazhdim. Kështu që ju falenderoj gjithës, tani kam i takim me emisionin OSBE-s, është një ditë e jashtëzakonshme, për gjëra tjera do të flasim për sëri edhe për Vlorën edhe për gjithë Shqipërinë. Uroj gjithëve të bëjnë një fushat sa më të qetë, sa më të kulturuar, të shpjegojnë programin. Pastaj këto TOFL-s besoj e morët të përgjigjen, po doni pyetjeni zotin Ramazan, aty është, po doni shkoni edhe tek lokali atje, po doj edhe spaku me që s'ka kohë të merret me gjeneratorët e me këto 10 milion euro që vjedhet populli shqiptar, le të merret me zotin Ramazan e me atë kryetarin e organizatës socialiste. Faleminderit, gjithë mirat. Ishte presidenti i Republikës Ilir Meta në këtë komunikim median duke publikuar në fakt edhe disa materiale filmike të cilat sipas tij vërtetojnë edhe mashtrimet apo shpifjet sipas tij të mazhorancës të pushtet duke theksuar prej kohësh tashmë që kreu i shtetit ulet në gjirin e larzit me personat subjekt OFL-s duke